Kemi Kati, kolegen Keti Banushi. Përshëndetje Keti, atëherë ishe parashikuar seanca sot ndaj ish zëvendës kryeministrit, çfarë ndodhi, u shty? Përshëndetje Nertil, atëherë ka qenë seanca paraprake që do të zhvillohej ditën e sotme, pra ajo u shty një seancë më parë ku avokati i zotit Ahmeta, Enrik Ligori, kërkoi pushimin e çështjes ose rikthim të kësaj për hetim, pasi sipas tij hetimet kanë qenë të paplota, sa i takon dosjes Buka të privatizimit të ish fabrikës së bukës, dhe ndërkohë që ditën e sotme ku pritej një vendimarrje nga ana e gjykatës ose dhe në një pretendim tjetër nga ana e prokurorit të çështjes Elvin Gogaj, ka qenë mungesa e këtij të fundit që e ka bërë që kjo seancë të dështojë dhe është lënë për në datën 16 shkurt. Siç tha dhe ju, zoti Ahmetaj në këtë rast akuzohet për shpërdorim detyre, pra ka qenë familja Myderizi, e cila ka qenë pronare e lishme asaj sipërfaqe pronet, e cila dhe nuk është përfshirë fare në kur është bërë privatizimi, megjithëse zoti Ahmetaj në atë kohë është njoftuar prej saj dhe ka pasur dhe 3 vendime gjykatash që e detyronin që familja Myderizi të merrte pronën e saj ose të kompensohej. Kjo nuk është marrë parasysh nga zoti Ahmetaj, atëherë ministër i ekonomisë. Gjithsesi, është një çështje, është një nga çështjet ku pritet që të ketë një vendimarrje nga ana e gjykatës për ta dërguar zotin Ahmetaj në gjykim, pra gjykim në mungesë, pasi siç dihet ai është në arati që prej korrikut të vitit të kaluar ku prokuroria e posaçme kërkoi heqjen e imunitetit të tij dhe ndërkohë masën e sigurisë arrest në burg, por zoti Ahmetaj në atë kohë ishte larguar dhe kjo masë e cila nuk është zbatuar deri ditën e sotme, megjithëse është shpallur në kërkim ndërkombëtar, ndërkohë që sa i takon çështjes tjetër për të ku ai akuzohet në lidhje me inceneratorët ku ka korrupsion pasiv, pastrim parash, fshehje të pasurisë dhe të tjera akuza të rënda këto, ende nuk kemi një vendimarrje nga ana e prokurorëve në lidhje me këtë hetim, i cili është ende duke u hetuar, duke u hetuar pasi dhe pak ditë më parë kanë qenë të tjerë persona që janë marrë në pyetje në lidhje me detajet që kanë dalur prokurorëve sa i takon pasurisë së zotit Ahmetaj, por dhe lidhje që ka patur me personat që kanë qenë pjesë për inceneratorë, vendimarrjen për inceneratorit, ndërkohë që pritet dhe për atë çështje të ketë një vendimarrje për dërgimin apo jo në gjyq, pasi ende nuk është marrë një vendim, nuk ka një vendim për dërgimin e çështjes në gjyq, pasi siç e theksova ka të tjera verifikime dhe të cilat po bëhen sa i takon këtyre veprimeve të prokurorisë. Për sa i përket hetimeve ndaj ish kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako, ka pasur ndonjë urdhëres nga GKK sot në lidhje me hetimet ndaj tij? Edhe kjo dosje është në seancë paraprake. Pra ka qenë një seancë gjatë e bërë një javë më parë, ku kanë qenë avokatët e zotit Dako, por dhe vetë zotit Dako, të cilët kanë pretenduar, kanë kërkuar pushimin e çështjes, pasi sipas tyre nuk ka vepër penale. Por megjithatë ata kanë pavarësisht nëse pranohet apo jo kërkesa për pushimin e çështjes, ata kanë bërë një kërkesë tjetër që në rast se do të kalojë për gjykim, çështja të hetohet me gjykim të shkurtuar. Ndërkohë që ka qenë vetë prokuroria, ka qenë vetë gjykata, pra Fiorella Davidi, e cila është gjyqtare e seancës paraprake, që i ka rikthyer prokurorisë çështjen për hetim, pra dhe i ka lënë një afat afro 20 ditë në mënyrë që prokuroria të bëjë një ekspertim sa i takon shëtitores, pasi siç dihet zoti Dako akuzohet për 2 episode të ngjesë ndërtimit të një pallati, por dhe shëtitores së Durrësit, ku sipas prokurorisë është difishuar vlera e saj dhe kjo ka qenë dhe arsyeja që gjyqtarja e çështjes i ka kërkuar prokurorisë të bëjë një ekspertim, pra në lidhje me këtë tender dhe me këtë studim që është bërë për shëtitoren dhe më pas të vi me një ekspertizë të re me këtë për të përcaktuar dhe dëmin nëse është vjetëfishuar apo jo, siç pretendon prokuroria. Pra kjo ka qenë arsyeja që edhe për zotin Dako dhe personat e tjerë të akuzuar kryesisht ish punonjës të Bashkisë së Durrësit, çështja nuk është zhvilluar, pra nuk ka një vendimarrje ditën e sotme nëse do të kalojë apo jo për gjykim. Pasi duhet të kryhet më parë kjo ekspertizë dhe më pas në datën 27 prokuroria duhet ja paraqesë atë gjykatës dhe gjykata do të ketë një vendimarrje dhe në lidhje me këtë çështje. Pra kemi
këto dy momente që ditën e sotme dy çështje të rëndësishme që kanë impakt publik, të cilat nuk kanë marrë një rrugë ditën e sotme, nëse mund të shprehem kështu, pra nuk kanë kaluar ende për gjykim, pasi kanë qenë në rastin e parë të zotit Ahmetaj ka qenë mungesa e prokurorit Elvin Gogaj, ndërsa në rastin e dytë ka qenë vetë gjykata që i ka kërkuar prokurorisë të thellojë hetimet në lidhje me dosjen ndaj ish-kryebashkiakut Vangjuzh Dako. Mirë, faleminderit Keti Banushi, do t'jemi sërish më vonë në të tjera lidhje të drejtë për drejta në Sot Live në Shqipëri.